Explosion. Dediğimi kısaya döpeyim. Bütün performanlar iş olarak dönüştürülürdü. Domnul Kalimaş Uhab. Kalimaş'ta yapıp açılmış bir yerde. Bütün eza yerlerinde. Burada da patladı. Yani bütün patlama yaptığımız yerlerde bitmiştir. Bitmiştir. Bir yaptım. Dört. Thank you.
Kemi disa vite që punojmë për realizimin e këtij projekti. Në saj të një mbështetje të një pasnjëshme të qeverisë tonë, u bëhe mund realizimi i këtij projekti si që është quajtur vepra e dytë e kombit. Dhe ajo, e cila gjurë unë si miritor, si njëri juj, i lindun në këtë zonë, unë do ju bëj një siaric në prezencën e kryeministrit, në momentin kur është miratuar projekti jonë, në mbledhjen e këshillit të rregullim të territorit, kryeministri i Shqipërisë, zoti Sali Berisha, na ka premtuar që përveç veprës parë të kombit që ishte rruga, një vepër e dytë e kombit është hidrocentrali, dhe së shpejti do të konfirmohet edhe nëse është hekurudha për Prishtinë. Shqiptare, zoti president, zotri ministra, me 23 qërëshor të votojnë për zhvillimin, të votojnë për kërësimin. Ne jemi serios në projektin tonë dhe ne po e faktojmë çdo ditë me vepra se ku do punësojnë shqiptare. Edhe një herë, urimet më të përzemërta dhe natyrisht nuk do ta them këtu për kurse unë e dini që nuk mburu më herë, po sa herë që kam shtyp butonin, ka ndezur.